Më mërëmë të ndëruar zonja dhe zotrin dhe misardë në muze në promovimin e botimit në gjuhë angleze të vepës baletit rrëthimi Shkodrës përgatitur për botim nga zoti David Hosaflok. Më mërëmë zoti Hosaflok. Botimi është realizuar nga shtëpia e njohur botuso në Ufri. Më mërëmë zoti Hudri. Të ndëruar zonja dhe zotrin pare se ty në vlerësimin e veprës. Dëshëroj, mi tjenë se dhe këtu e është pjesë me madhe i sërjanëve, të juve në duke që kjo salë muzeut i sërë komtar, e cila është dhe mësot me gjithë investimin e marë akoma e pap promovur akoma, do tjetë në dispozicion të studius historianëve, të veprave historike, të promovimit të tyre, duke vlerësuar këte si një detyrë të rëndësishme të institucionit tonë, e cila lidhet në historianët për vetë ka karakterin e punës edhe natyrën e saj. Kjo vepër që promovojmë sot është ndër të parat dhe që shënon fillimin e punës në këtë drejtim. Dhe tani të kthehemi tek vepër për cilët jemi mbledhur. Nga fjalët që thash më lart, kuptohet të ndërruar zonjë dhe zotërin, si këtë vepër për që promovojmë sot, marim baleti rrëthimi Shkodrës në variant inglisht, e konsiderojmë një arritje të rëndësishme të historiografisë sonë kombëtare, pavarësisht se autori i saj, David Hosafluk, nuk është autor shqiptar për shtetës amerikane. Themi kështu sepse e konsiderojmë këtë vepër vazhdim të një pune të filluar me shumë sukses nga historiografia shqiptare më parë. Kjo punë ka nisur së pari që në shekullin e 15, me humanistin tonë të madhë baletin, si që mund të aqyëm plotësisht me ndërim e respekt të veçanë, këtë bashkë kohës kolos të kulturës dhe historiografi shqiptare. Baleti e botoj këtë vepër, ty nga vitet 1404-1405, si që mendojnë historianet, në latinisht. Baleti, si që djetë, ka botuar dhe veprat e tjera, pak vitet më vonë botoj në vitet 1508-1510, si që mendojnë historianet, edhe veprënti kërësori historia Skënderbeut, por, mi disë këtyre dhe depërve, mi disë rëthimit Shkodrës, edhe historisë Skënderbeut ka një ndryshim të madhë. Historia Skënderbeut u botua 4 herë në original, në gjuhën latinë e kanë fjallët. U përkëthyre dhe u botua ndërkohë në gjithë gjuhët të kjerë të Europës, italisht, frëngjisht, germanisht, spanjisht, inglisht. Kjo vepër madje u ribotua disa herë në këtë gjuhë gjatë shekujve. Gjithë këto botime kanë krijuar në shekuj me radhë bibliografinë e pafund të veprave të baletit, për sa i përket tash historisë së Skënderbeut. Por këtë fat të veçantë nuk e patë rrëthimi Shkodrës. Kjo vepër rëndësishme historike pa diskutim, e para vepër e botuar nga baleti, nuk është botuar asnjëherë në gjuhë angleze. Këtë arriti tani, vetëm zoti David Hosafluk, me këtë botim, zoti David, plotësoj, mendojmë ne, aty që mungonte ndërkohë për shekuj. Dhe kuptohet që kjo vepër është arritje e jashtëzakonshme e tij si autor. Unë dëshiroj të them këtu, me këtë botim, zoti David hyri si autor i parë në historiografinë shqiptare dhe amerikane, angleze, në përgatitjen për botim kësaj vepre në gjuhë angleze. Por është kjo një punë krejt e pavarur. E ti, a mund të arrinë të i këtë pa qeni lidhën me arritjet e historiografisë shqiptare? Sigurisht që jo. Kjo vepër e ti plotëson një pun të njësur në vitës 70 nga historiografia shqiptare, kam parasysh këtu botimin
shqip të kësaj vepre, nga latinisti i njohur profesor Henrik Lacaj. Ai ishte i pari që botoi këtë vepër shqip dhe botoi atë në rastin e 500 vjetorit të vdekjes së Skënderbeut, sipas kërkesës së historianit të shkuar shqiptar, që nderonte studimet në fushën e mesjetës shqiptare, profesor Alex Buta. Pa këto përkthim, pa këtë përkthim shqip të mjeshtrit shqiptar të profesor Henrik Lacës, nuk do të kishim dot sot përkthimin anglisht të kësaj vepre nga Zoti David. Zoti David pra lidhet ngushtë këtu si autor edhe me historiografinë shqiptare dhe shpije deri në fund qëndrimit të historiografisë shqiptare për botimin e veprës së baletit edhe në anglisht. Por ai Zoti David një përkthyes i thjesht i veprës së baletit të përkthyer shqip nga profesor Henrik Lacaj. Ai takon atij vetëm merita të bëjë këtë punë si përkthyes, si njohës i mirë i gjuhës angleze dhe gjuhës shqipe. Jo absolutisht jo. Ktu nuk kemi vetëm një përkthyes të thjesht, një njohës të shkëlqyer të gjuhës angleze dhe gjuhës shqipe që funksiononte një arritje të rëndësishme edhe në botim, po të ishte kësaj natyre. Ktu kemi të bëjmë një përkthyes dashamirës historisë sonë. Një njëri serios që kërkon të transmetoj të kletësusi englez, jo vetëm barletin se autor të vjetër, si humanist të shqyur shqiptar, a i synon shumë më tepër se kaq, a i kërkon të transmetoj të kletësusi i ti ngjarë dhe luftën anti-Osmanë në tërsi, që ndresin e shkodranve, luftën dhe përpjekit të tyre kundur pushtimit Osman, dhe këtë luftë a i ka dhe në vepër jo vetëm në përkthim englisht të vepër së barletit, por bashkë me të, edhe në përkthim anglisht të tregimve të historianëve të tjerë të vjetër Osman. Po ku i mori Zoti David të dhënat që japin këto kronist të vjetër? I mori tek botimi i historianit të shkuar Selami Pulaha. Tek vepra ti e njohur botuar në 1968 për rastin 500 vjetorit të vdekjes së Skënderbeut, lufta anti-osmane, burimet osmane. Lufta anti-osmane, sheku 15, burimet osmane. Pa përsëri shohim si Zoti David radhitet në arritjet e rëndësishme të historiografisë shqiptare të realizuar me sukses në ndërtimin e profesor Butës. Me këtë përmbajtje që ka libri që promovojmë Zoti David bashkë me baletin pasuron tërgimin ti me burimet e tjera të historiografisë shqiptare që qëndrojnë të botuara si me vëllim që aktualisht dhe më sot qëndrojnë si botime të veçanta. Vecë kësaj duhet kemi parasysh se Zoti David ka punuar për t'i dhënë lexuesit një votim sa më të plot të arrirë të baletit dhe luftës anti-Osmanë sheku 15. Kam parasysh këtu punën, konsulencët e shumta, që e ka bërë me historian dhe studius të shumë shqiptarë, të cilët ai përshëndet një hyrë, një fletë veçantë të botimit të tij. Nga këto konsulta, ai ka marrë dhe botuar anglisht, jo vetëm shkrimin e profesor Butës, kushtuar baletit dhe veprës së tij, që mbetet dhe sot, studimi më i mirë, më i plot, më i realizuar dhe më sot. Zotë David ka përfshirë në botim edhe një paratheni apo fjalë hyrës të titulluar Sfondi Historik i Rrëthimit Shkodrës, shkruar nga profesor David Abulafia, profesor i historisë me Zotë Universiteti Cambridge. Të dy këta autor, autor shqiptar dhe englez, të dy këta autor të shjuar, janë të mjaftushëm për prezentimin e veprës përgatitur për votim nga Zotë David. Ndërkaq duhet thënë, se autori ka bërë një punë akoma më të madhe, së pari duhet theksoj këtu, atë që vetë autori e quan gjysmën tjetër të punës pas përkthimit anglisht të veprës, punën për ta plotësuar ato me shënimet të duara historike, një punë që autori e vlerëson drejt si shumë të rëndë. Për të përballuar këtë punë autori shkruan se më dha zemër Rozafa, e pash për ditë dhe për ditë më tha, gurgur bëhet mur, gurgur bëhet kala. Autori ka përfshirë në botim dhe harta të gjografëve të vjetër, të Koronelit, Komocios, harta të vjetër Osmanit, të Pirerizit, të tjerë, fotografi të kështjellës së Shkodrës. Autori ka botuar bibliografin dhe indeksin e emrat të njerëzve të vendve. Autori pra i ka kushtuar kujtes të veçantë botimit të tij. Kemi të bëjmë një botim të një pune disa veçare. Ai ka dashur të transmetoj të kledzusi sotmi në mënyrë sa më të plot, sa më esenciale, dhe si kishë këtë vepër të rëndësishme të shekut 15.
Këtë punë autori e ka bërë me seriozitet plot dhe veprash dinjitoze. Në këtë tim kuptohet se merit në këtë tim ka edhe vep edhe shtëpia botuese ONU për cilën do flas pak më poshtë. Pas kësaj që tham, është vendi të pyesim çfarë arrin autori me botimin e kësaj vepre. Unë mendoj se arrin shumë. Se pari ka pas fatin të ketë në dorë për herë të parë të panjohur një autor të madh për lexuesin e tij Barletin. Tregimi i Barletit për luftën e Shkodrës është me vlera të veçanta. Si të do që ka pas rast në të lexoj tronditët kur mëson për masat e luftës për mbrojtjen e Shkodrës, sakrificat që hoqi popullsia kohës për të mbrojtur qytetin, luftën dhe përpjekjen e përditshme të kështjellarëve të saj. Barleti ka marrë pjesë në këtë rrethim dhe si që dërgon Luciana Din në këtë betejë ka humbur dhe prindet e tij. Lexuesi i sotëm që lexon veprën që promovojmë ndjen atë që ka ndjerë dhe vetë autori, David, ku ka shkruar, ku shkruan vetë për Barletin për herë të parë. Sa më shumë që lexoja Barletin, shkruan David, aq më shumë manitesha. Si ka mundësi që të mos njohë këtë autor gigant? Si ka mundësi të mos di asgjë për rrethimin epik? Pse vallë nuk qenë ka përkthyer kjo vepër anglisht? Së dyti, Barleti i përkthyer në anglisht nga autori me titullin Siege of Scotra, do të transmetoj tek lexuesi anglez faktin se lufta në Shqipërinë shekull 15 ishte një luftë e madhe që bën shqiptare në mbrojtje të vendit, qytetërimit evropian nga vale rrënuese e pushtimit osman, një nga qendrimet më të rëndësishme të qytetit son. Desha dëshiroj të them pak fjalë zotëri edhe për faktin që është merit autorit që rrethimin e Shkodrës e vlerëson drejt, si shkruan dhe profesor Buda dhe qendrimi i historisë shqiptare, si etapë më të lartë të luftës antiosmane të shekullit 15 në Shqipëri. Kjo është arsye, mendoj unë, përse autori ka përfshirë në botim tregimet e humanistëve të mëdhenj shqiptar të shekullit 15 në Venedik, luftën e Shkodrës të vitit 1474 të gjeç me Rulës, që bën fjalë për rrethimin e parë të Shkodrës, pra përmbledhur dhe kjo bashkë me Barletin. Panegjenikun e Marin Beçikemit, dhe tuar Venedik.